Sërish rath kilometrike për kolaudimin automjetëve në qytetin e shkodrës. Tretusit e mjetëve janë dyndur për të paguar taksat dhe kolauduar automjetët, duke qëndruar jo vetë me orë, por edhe me ditë të tëra para sporteleve. Radha njës të zijet një ditë para dhe drejtusit e mjetëve qëndrojnë gjithë natë një ashtë. Kompania koncesionare, SGS, e cila ka një kontrat djetë vjeqare me shtetin shqiptar, përvecë se është e vetë kompaninë kompanin e saj, ajo ka një qëndër të vetë për gjithë qarku në shkodrës nga burimet brëndshme, mësohet se në qëndërën që ndodhet në shkodër dhe që përfshin shërbimin për gjithë qarkun, punohet vetëm me dy sportele, për katsisht, një për automjetet e vogla e një tjetër për ato të të nashët e lartë, panvërësisht angazhimit të personelit që është pranë zyrës e kolaudimeve, së rish radha nuk arin të shmanget, e gjithë kjo shkakton rrallë të gjata, orë të tëra pritje, trafik në këtë segment, si dhe pak në të automjetetve, të cilët për ditë të tëra lënë më njanë gjithë angazhimet e tyre për t'ju dedikuar një shërbimi jo cilësor që i ofrohet. Me gjithë, të, këto rathë të njësojnë me rathët e dikurshme të cilat duket nuk do t'i largohen as njërë banorve, ashtu si para viteve në ndjetë, kur për gjdo shërbim të përdiqëm, rada nuk ndahaj as njëherë.